Është e pabesueshme ajo që tregon Pacolli në lidhje me si ka fituar tenderin dhe ka marrë koncesionin aeroportit të Vlorës. Dëgjoni me veshët tuaj, është e pabesueshme. Jemi hyrë te ministrja, unë shifsha vetëm në fytyrë turkun edhe shpinën e Ministrës, po. Ministrës. Ministrja i propozon atij që të merr pjesë në këtë tender. Po. Unë them, ju jeni duke bë muhabet, unë tash po shkoj, isha pak i dhëruar. I fyr pak dhe erë turku. Po. Tha, ne do të marrëm sa pjesë me 60%. Atë ditë e ku marrë një telefonat prej turkut që thot, jo, zotni Bexhet, na jemi me 40% e jo ti 60%. Ti ke 60%. Tani Pacolli thot që për aeroportin e Vlorës nuk është bërë një garë, nuk është bërë një tender, por fituesi është vendosur në zyrën e Ballukut, ka qenë Balluku, ka qenë përfaqësuesi i kompanisë turke dhe Pacolli. Si fillim, Pacollit i kanë ofruar vetëm 40% të kuotave dhe Pacolli nuk i ka ardhur mirë, nuk ka ardhur mirë edhe që Balluku i ka treguar kurrizin dhe ka vendosur, mos i thot direkt po, por ka kërkuar kohë për të menduar. Pas disa orësh e ka marrë telefon përfaqësuesi i kompanisë turke dhe i ka thënë që shiko, ne diskutuam dhe ti do marrësh 60% të kuotave, jo 60, do marrësh 58, 2% i marrë dikush tjetër dhe ne do marrim 40% të kuotave. Kjo është mënyra se si përcaktohen fituesit e tenderave në Shqipëri. Nuk ka asnjë garë, çdo gjë është fiktive, çdo gjë vendoset nga Balluku dhe nga kryeministri Rama. Kjo është çmenduria që ndodh në Shqipëri. Kështu vidhen paratë të qytetarëve shqiptar për ditë nga kjo qeveri e korruptuar. Dhe ndërkohë që Balluku është në hetim, është e pandehur nga spaku, Edi Rama vazhdon dhe mban aty.